Shqiptarë gjithmonë me burë e kanë thonë që jemi Shqiptarë. Kur thonë me burë që jemi Shqiptarë, normalisht që ata kanë deshtë vendin e vetë. Dikush është konvertu në Islam, dikush ka mjetë katolik. A kemi një ADN, një fis. Në fillim, kur kanë ardhur, ka pas shumë të krishterë. Po ma vonë, disa janë kthyer në musliman. Po ma vonë, të gjithë bashkë si shqiptarë, pavarësisht ai takojnë Islamin, a krishterimit, kanë luftu kundër okupatorit. Për atë kohë, okupatorë ka qenë turk. Nuk kanë kyrë kush. Ne mund të vlasim për shumë njerëz të luftës turke. Penale me njerëz që i dim si Bektashi. Avdyli, Samiu, Naim. Tretë kanë qenë Bektashi. Kanë qenë njerëz musliman. Po nuk e kanë deshë turkun këtu. Se nuk e ka pas vend. E njëjta gjë ndodhë dhe në luftën e 40 e nishit, dyshit dhe në penshit. Po shluftu kundër okupatorit nazist. Prap kanë qenë edhe të muslimant, edhe të krishterë. Pse? Vendi është i joni. Me luftën që kemi tash të UÇK-s, prap kemi pas luftë shqiptarët kanë qenë luftë. Gjëna është të ndohen, a kanë qenë të krishterë a muslimant. Tash në këtë kohë komprojetu, se se komprojetu ato luftat qera. Po gjëna të ndohen, janë ata që e mbrojten atë dhe unëve. Dhe ne është motë e pa dhe s'kafe, të sot për ne primorë është atë dheu. Kush rëftonë për atë dheu në vetë, unë kom mikë, kom shokë. Na kemi familje në komunë Gjakovës, që janë të krishterë dhe katolikë. Me kanon të lekë duka gjinit, pëse vëra katoliki kjo musliman jojo kjo në Gjakështë, po e marë shembul, para disa vjetë është ndërtu gjamia në betë, gjamia re, se është djekë po pëdukët e vjetë. Kur kemi hinë faltorë, në borë gjamisë u bo projimi krejt, ishim të gjithë aty, ishte edhe prifti katolik, që dëmë kolla është, që jemi miqtë mirë, ka hi mërë në gjami, ne të gjithë jemi lutë, a i ka qenë dy gojtë, edhe ka qenë ndërua të. A ti nuk i la përshypje, a rëtë gjami. A i ardhë, u sëllë si të gjithë, normal, a i nuk i boni rituali se si janë ti, po e pranoj si shpitë e Zotë, nuk ka besim nga bushëm. Po të arrujmë se cili besimin tonë, të mirëm se cili me tonin, pa urrejtje. Gjithë shka blehet me pare, dashuria përjetohet. Në qasë e dikush e donë dikend që është i besimi i tjetër, aty ka dashuri. Aty ku ka dashuri, mësë të të kur. Se njerës i din me deshtë e donë edhe Zotit. Njerës që i din me deshtë, nuk din me deshtë asë Zotit. Ne kemi fëmi tonë që e kemi qu me studiu në Arabi, në shtetet Arabe. Ata kanë shkur shqiptarë, kur o këthyn, u këthyn Arabë. E humben cilësin e shqiptarit. Për pare keni pasa qëllarë, kanë studiu dhe për pare jashtë. Po kanë qenë numër i vogël, po ata i kanë mësu tjerë tu. Ndryshë këtë mësën shqiptarit. Ka egzistu një problemi t'il mes feven, mes shqiptarve, për cilin arsye, sepse kë shpesher në thojmë në botë, shqiptarët janë fenomen për të quim tolerancë, për flasë për bashkëtesë, për cilin arsye, sepse muslimant e këtyre zonave e kanë një kujtes të krishterë të hershme. Se cili musliman mund t'i numroj 5-6 generata, 7 generata edhe kthehet tek ku i kishte origjinën e vetë të krishterë. Edhe unë besoj se kjo rrjedh, kjo birë kuptim, kjo bashkjetes, ose kjo dashurin është e fshekht për besimin e krishterën katolik, pikrish këtu, sepse ata kanë i dashurin dhe një respekt për besimin e tyre të vjetër ose të babalarve të vetë. Sot, këtu në Gjakov, kam dëgju shpesher edhe muslimant, ne kemi dy kisha këtu, kemi kishën famulitarit, shën palit edhe shën pjetrit, që është kisha madhe, edhe kjo këtu.
për kishën e madhe, thërë kjo është kisha katolike, për kishën e shëndotë, thërë kjo është kisha jonë. Pra me një formë, identifikohen me një kishë që ishte mjaft e vjetër këtu, dhe e ndinë si pjesë të vetën. O shumë interesant se, edhe gjatë javës, por në veçantë të martëve, shumë musliman e frekuentojnë kishën e shëndotë, edhe nuk e kanë asnjë problem aty. Edhe çka ke ndihmë se shkojmë në vend të Zotit, nëse dalim këtu i shohim në rrugë kur kalojnë për skaj kishës, të krishterë musliman. Nëse është i krishten, unë vrej se e ban shenjën e kryqit. Nëse është musliman, e që dorën zemër për kulet para kishës. Natyrisht, edhe të krishten duhet ta kenë respektin për objektet fetare të besimeve tjera. Takimet që i kemi me prisit fetar, besimet tjera, si me imam, si me sheh, si me dervish e tjerë, këtu në qytetin tonë Gjakobës, është diçka këtë normale, ta takosh, të rish me të pish një kafe, ose të vjen vizit, qoftë do një fest, apo edhe pa një arsye tjetër. Nuk do të ndodhë të rilindja kombëtare, edhe shumë vështirë do të ishte pavarësimi e shqiptarëve, Shqipërisë prej Turqisë, pa bektashan. Dhe këta qenë për kuptohet se të krishten të kishin dëshirën dhe andje e ëndër e kishin gjithmonë që të shkutën për Turqisë. Por, pa për këta qenë, indi gjatë t'il ishte pa mundshme. Ata vetë ishin musliman, por në thellësi ne e kishin kuptu se pushtimi turk nuk ishte diçka e mirë. Së pari nuk është i tragedi. Nuk është i tragedi nëse dikush martohet me diket besimit tjetër. Ma e madhja, është që se cilë njeri të arruan identitetin e vetë, besimin e vetë. Që ma keqa do të ishte kjo. Nëse i shkaktohet presion tjetrit, për arsye në martesës, të kalon në besimin e dikuj tjetër. Kur kemi kurorat për zira, që nuk i preferojmë, as nesmë, as hojqët. Por kur ndodhin ato? Ato ndodhin me dashje apo pa dashje? Me dëshiren tonë apo pa dëshiren tonë? Është civilizuese, është kulturë të respektohet besimi i ati tjetëri. Sepse, besimi tjetëri të qofte dhe ndryshëm për te, për besimi tanë, nuk e damëton besimin tanë. Aqë ma tepër, mund të rritë, kur ti e shetë diken tjetër se si jeton besimin e vetë, a e du të jetë nëzitje se si ti të jetosh besimin tanë. Mund nuk më pegon, absolut, aqë ma tepër më mëgëzon, kur një musliman e jeton besimin e vetë. Ajo një nëzitje për mua, ta jetoj edhe në besimin të në. Edhe në fëtë fundit, ne duhet të ndihmoj njëri tjetër në rritjën e vetë. Nëse dikush është musliman, unë duhet të ndihmoj atë që ajtë jetë musliman më i mirë. Unë jem katolik. Ajtë tjetër duhet mua të më ndihmoj të jem katolik më i mirë. Në fëtë fundit, kemi edhe një lutin në Terezës, e cila thot, o Zot, ban që musliman të jenë musliman më të mirë. Kemi pas një tragedit për bashkët. Sepse, ne si të krishten, edhe tjerë si musliman, e si shqiptar, e kemi fatin e përbashkët. Kër ndodhë një e mirë në qytetin tonë, është e mirë e përbashkët. Kër ndodhë një e mirë në Kosovën tonë, është një e mirë e përbashkët. Kër ndodhë një e keqe, është e keqe e përbashkët. Edhe kësa e radhen, këtë fatkeqësi, ne e kemi përjetu një e bashkë. Edhe ka ndodhë që në atë vend të vritën shumë shqiptar, rrët 400, afër gjysma për tyre janë katolikë. Ishen disa djemë në të kohë, me njerë pas luftës kur fillon rivorrimi i mbetjeve mortore, që vinë tek ideja, shumë e shloshe, fisnike, që të gjithë ata që janë vra në atë vend, të vorrosen në atë vend. Edhe aty ishen vra, musliman e katolikë. Edhe vinë të kajo ide se është diçka e bukur që të vorrosen të njëtin vend. Edhe më duke që është shumë e rallë edhe në vendet tjera nuk mund të gjemi një gjatë tjilë. E kjo të regonë se ata që vdicin bashkë, që e derdhën gjakun bashkë, ata dhe meritojnë të pushojnë në pache bashkë. Kush jam unë, ose kush është ai tjetëri, i cili gudzën thot diqka tjetër që ti ndaj për zvdekurin. Kur ata aty u gjetëm të gjallë bashkë, vdicin bashkë, e ta është eshtrët të ndaj dikun tjetër. Pra është një simbolik shumë e mirë, edhe për qytetin tonë, për edhe për vendet e tjera, edhe për popujt e tjerë, se mund është e mundshme edhe gjallët të besimeve të ndryshme të jetojnë së bashkut, kur mund të jetojnë vdekurit së bashkut.